Kriminelli Milan Radoj që e pranon se e ka organizuar sulmin e së dielës në Banks, policia me mëngjes bastisi pronat e ti. Kryeministri flet për Al Jazeera-n, thot se po mundohet na kthejnë histori, Vučići sikurse Miloševiqi, e Radojčići sikur Arkani. Pas sulmit në Banjsk, NATO vendosi të dërgoj trupa shtesë në Kosovë pas zhvillimeve dhe fundit në pjesë. Haradina i del para gjykatës si i ftuar i mbrojtjes më rastin e 53 milionçit, thot se mbështet gjithë procesin e vendimarrjes. Të ndëruar shikues mirëmbrëma, kriminelli Milan Radojčić ka pranuar se ka marrë pjesë në sulmin terroristës së dielës në Banjsk, madje ka theksuar se i ka kryer të gjitha përgatitjet logjistike. Ai madje përmes një letre të cilën e lexoi avokati i tij tenton të heqë përgjegjësinë dhe lidhjen e shtetit serbis në sulmin e së dielës. Ndërkohë, duke dashur ta shpëtoi listën serbe, ai ka dhënë dorëheqje nga posti i nën kryetarit të saj. Por Milan Radojčić shumë shpesh është parë në takimet përbashkëta edhe me presidentin serb, ndonëse prej kohësh është në listën e zezë amerikane dhe britanike si i dyshuar për përfshirje në krim ndërkombëtar. Nga Beogradi, avokati i kriminelit Milan Radojčić, Goran Petronijević, doli sot në një konferencë për të lexuar deklaratën ku Radojčić e pranon se jo vetëm që ka marrë pjesë në sulmin terrorist të së dielës kundër policisë së Kosovës, por ka kryer edhe të gjitha përgatitjet logjistike. Unë personalisht i kam bërë të gjitha përgatitjet logjistike për mbrojtjen e popullit ton kundër pushtuesit dhe ky akti imi nuk ka asnjë karakter apo qëllim tjetër dhe nuk ka të bëjë fare me të kaluarën time. Në letrën e tij ai është munduar të shfaqësohet edhe për vrasjen e policit Afrim Bunjaku, duke e quajtur aksidentale. Do stradanja policajca e došlo slučajno, nakon čega je počeo žestik. Vdekja e pjestarit e policisë e Kosovës ka ndodhur rastësisht dhe me pas ka pasur një përleshje të ashpër nga të dyja palet. Te të qartë, për të gjithë se ne nuk jemi terrorist, por luftetar për lirin e popullit tonë. Aje ka njoftuar opinionin se po jep dorheqje nga pozite e ti në listën sërbe, duke theksuar se përfshirje e ti politike në listën sërbe nuk kishte të bëndë me kthimin e ti në Kosovë. Mesierash në letër thot se do t'i përgjigjet ftesës e autoriteteve të Republikës së Serbisë. Për sulmin terrorist që edhe vet Radojčić e mori përgjegjësinë, kolegët e ti në listën sërbe nderuan terroristët e vrarë në një organizim në veri me 3 ditë zie. Madje edhe Serbia mbajti ditë zie për ta, shteti ku Radojčić së bashku me zyrtarët tjerë të listës sërbe, shpeshheru fotografuan në takim me presidentin e Serbisë. Kriminelli Radojčić, i cili është në listën e zezë të shteteve të bashkuara të Amerikës, prej vitësh terrorizon veriun e vendit. Radojčić jo vetëm që ka ndikim absolut të sërbet lokal, por ai drejton krimin në veri që përfshin trafikim me drogë, të armeve e naftës dhe jo vetëm. Kriminelli Radojčić me vite ishte në kërkim nga organet e drejtësisë kosovare. Korriku i vitit 2019 gjeti Radojčićin me një urdhër arrest. Gjykata e Prishtinës kishte lëshuar urdhër arrest për të si i dyshuar për vrasjen e Oliver Ivanovićit. Por më vonë, Prokuroria Speciale e Kosovës bëri kërkesë për tërheqjen e urdhër arrestit ndaj tij pa asnjë shpjegim. Nuk kaluan shumë ditë dhe u raportua se kriminelli Milan Radojčić u pa duke hyrë në pikalimin kufitar në Bernjak. Kriminelli serbi ishte drejtuar publikut përmes një video mesazhi nga rrethina e Leposavićit. Në këtë video ai kishte thënë se terrori mbi popullatën serbe ka nisur, por që ai është kthyer për popullin e tij. Gjatë kësaj kohe organet e drejtësisë në Prishtinë kishin lëshuar një urdhër arrest për Radojčićin pasi dyshohej për ndërhyrje në rastin e njohur si Brezovica, përkatësisht për friksim të dëshmitarve gjatë procedurës penale. Radojčić njihet po ashtu për abuzim me kontrata shtetërore për përdorim të ndikimit për të dhënë kontrata fitimprurse kompanive të ndërtimit në pronësitë të tij. E me mëngjes policia Kosovës i ka bastisur pronat e terroristit Milan Radojčić në veri të vendit. Bastisit u kryen në 5 lokacione në komunat veriore të Kosovës, kryesisht në pronat të cilat tani më janë të evidentuara si pronat Radojčićit.
Prokuroria Speciale do të parashtroj urdhrin ndalues në gjykatën kompetente për sekuestrim të një vile buzliqeni Tujmanit, një penthouse dhe një lokali. Buzliqeni të Ujmanit në një vilë super luksoze, shkoi policia e Kosovës në orët e para të mëngjesit të së premtes. Kjo ndërtesë është pronë e nënkryetarit të listës serbe Milan Radojčić. Policia e Kosovës në bashkërendim të plot me Oleksin Ekforin bastisi për disa orë vilën e kriminelit Radojčić. Pas më shumë se 3 orë bastisjeje, policia sekuestroi një anije dhe një motor me 4 rrota. Bastisje u kryen edhe në 4 lokacione të tjera në komunat verjore. Prokuroria Speciale konfirmoi se operacioni policor ndërlidhet me sulmin terrorist të 24 shtatorit në Banjsk, si dhe urdhër kontrolli është zhvilluar në pronat e të dyshuarve dhe në hapsiren e një objekti ndemës të spitalit rajonal në Mitrovicë të Veriut. Pas realizimit të urdhër kontrollit, në pronat e të dyshuarve janë sekuestruar në cilësi të provave materiale. 2 automjete Mercedes, argjend 4.84 kg, 2 motor, 1 bark, anije, 7 DVR, 2 plaka antiplomb me 2 mbrojtës, 3 thika, 2 rutera, 2 qelsa të veturave, 5 gëzhoja, 1 dron, 5 USB, 1 kamer GoPro, 1 videokamer me kartel, 1 shënjestër optike, 1 sprej dhe 7 telefona celular. Prokuroria Speciale njoftoi po ashtu se do të parashtroj urdhërin ndalues në gjykatën kompetente për sekuestrim të kësaj vile, një penthouse dhe një lokali. Ministri i Punëve të Brendshme Gjelal Sveçla ka publikuar pamje brenda viles me pamje nga liçeni i Ujmanit. Sveçla tha se pamje dëshmojnë për një Pablo Escobar të rajonit. Edhe nga pamjet që po shihen dëshmohet se nuk bëhet fjalë për asnjë luftëtar lirie, por për një Pablo Escobar të rajonit. Nën maskën e mbrojtësit të qytetarëve, ai dhe bashkëpunëtorët e tij u bën multimilioner në kurriz të ligjit, shtetit dhe qytetarëve të tjerë. Bastisja u bë 5 ditë pas sulmit terrorist kundër policisë së Kosovës në Banjsk të Zveçanit, pjesë të cilës ishte edhe vet Radojčić. Teksa tashmë e konfirmon edhe vetë pjesëmarrjen në sulmin e Banjskës për kriminalin Radojčić, mbetet e panjohur vendodhja e sakt. Presidenti sërb Aleksandar Vučić ka konfirmuar ditë më parë se ai gjendet në Serbi, megjithatë nuk dihet ku po qëndron saktësisht Radojčić. Do të flasim tani me korrespondentën tonë në Beograd, Ana Mari Repić. Pse, Ana, ende Beogradi nuk po e tregon vendodhjen e sakt të Radojčićit? Dhe a dihet se ku është ai? Sipas presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić, i cili ditë më parë tha se Milan Radojčić po ndodhet në Serbi, edhe sot ai ka deklaruar se Milan Radojčić nuk shihet dhe është i gatshëm të përgjigjet të organeve kompetente nëse duhet. Gjithashtu gati njëjtë ka deklaruar sot edhe avokati i tij, i cili nuk ka deklaruar direkt dhe konkretisht se është Radojčić në Serbi, mirë po lënë të kuptohet se është, sepse sipas avokatit të tij, ai është i gatshëm të përgjigjet nëse organet kompetente e thrasin, mirë po nuk dihet saktësisht për çka do të mund të thrasin, cila është ajo vepra, a ekziston ndonjë vepër penale apo jo kundër Radojčićit. Gjithashtu ka shumë pyetje rreth posedimit e armatimit të Milan Radojčićit dhe për këtë ka shumë pikë pyetje. Gjithashtu pyetja është a do të shkon ai në organet të drejtësisë si qytetar apo si person i dyshuar dhe për këtë ka shumë pikë pyetje pa përgjigje. Gjithashtu opozita sot ka vlerësuar se dyshon që organet të drejtësisë do të veprojnë siç duhet në këtë rast dhe për këtë kanë kërkuar në kuvendin e Serbisë që të formohet një komision hetimor në mënyrë që të hetohet vetë Milan Radojčići, por gjithashtu edhe ngjarja në Banjskë. Gjithashtu është kërkuar edhe mbajtja e një seance të jashtëzakonshme të kuvendit të Serbisë lidhur me situatën në veri të Kosovës, veçanërisht lidhur me ngjarjet në Banjskë dhe veprimet e institucioneve kompetente në Serbi. Ana, sonte po raportohet se Vučić ka biseduar me Blinken, i cili i ka përmendur atij sankcione. Për çka kanë biseduar? A ka informacione?
Po, prezidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka deklaruar se ka pasur një bisedë të gjatë dhe jo e lehtë me Anthony Blinken. Ai tha se janë pajtuar që duhet deeskalimi i situatës, se duhet edhe prezenca e KFOR-it, mirëpo sipas Vučićit për Serbinë është me rëndësi që kjo prezencë të jetë në veri të Kosovës. Gjithashtu, sipas Vučićit, ata nuk janë pajtuar rreth natyrës se asaj çka ka ndodhur në Banjsk. Gjithashtu, siç edhe thati ju, sipas Vučićit, Anthony Blinken kanë përmendur sankcione, masat kundër Serbisë, gjë që sipas Vučićit nuk do të ishte në rregull, sepse sipas Vučićit duhet të hulumtohet rasti dhe të tregohet vërteta. Ana, të falenderit për këto informacione. Ndërkohë, kryeministri Kurti ka deklaruar sot për Al Jazeera se Radojčić ka marrë pjesë dhe detyra dhe pajisje të qarta nga Beogradi dhe presidenti Vučić. Kurti tha se ata po dëshirojnë të na kthejnë prapa në histori ku në vitet e 90-ta kishim Miloševićin dhe Arkanin. Tash, thot ai, Slobodan Miloševići është Aleksandar Vučić, ndërsa Arkani është Milan Radojčić. Ndjekim një pjesë nga kjo intervistë. On je dobio logističku vojnu opremu i pripremu od strane Beograda. Milan Radojčić ka marrë pajisje dhe furnizime tjera ushtarake si dhe detyrat të qarta nga Beogradi dhe presidenti Vučić. Ka dëshmi të qarta me video dhe fotografi që Radojčić është personi afërt me Vučićin në tryeza e takimet të ndryshme. Por mua nuk ka asnjë dyshim që Radojčići është vetëm ekzekutori, ndërsa ai që e përgatiti dhe organizoi këtë sulm kriminal terrorist në vendin ton, që shkeli në integritetin territorial të vendit ton, sigurinë nacionale, nuk është asnjë tjetër përveç presidentit Vučić. Ata po dëshirojnë që ta kthejnë prapa kohën kur në vitet e 90-ta kishim Miloševićin dhe Arkanin. Tash Slobodan Miloševići është Aleksandar Vučići, ndërsa Arkani është ky Milan Radojčići. Radojčići është përgjegjës i shumë krimeve të kryera në veri. Gjatë këtyre dy viteve të qeverisjes sonë, ne kemi zbuluar dhe shkatruar shumë laboratore të drogës, munat pjesë të veriut të Kosovës. Grupi para disa ditve në veri nuk ishte thjesht një band kriminale, por ishte një formacion para ushtarak profesional, ishte një grup i organizuar kriminal që kësaj radhe tentuan që përmes armatimit të rënd ta dëmtojnë rendin shtetëror të Kosovës. Ata e humbën betejën ndaj policisë sonë të dielën. Dhe tash po tentojnë që ta legjitimojnë krimin e tyre dhe ta politizojnë. Ata filluan që nga politikanë të kriminalizohen, ndërsa tash tentojnë që krimin e tyre ta politizojnë. Këtu s'kemi asgjë që mund të thuhet se kemi të bëjmë me një rezistencë qytetare. Ata nuk përfaqësojnë as serbët e Kosovës, por më besoni as popullin serb në përgjithësi. Ata përfaqësojnë një pasuri që e kanë marrë nga populli përmes krimeve të kryera me vite të tëra dhe tash atë po tentojnë që ta përdorin në mënyrë rotative, ta destabilizojnë një muaj Kosovën, një muaj tjetër Malin e Zi e një tjetër Bosnjë-Hercegovinën, sepse qëllimi i tyre është kthimi në kohë, kthimi në vitet e 90-ta. Ata që ikën në Serbi të dielën, kërkojmë që të ekstradohen në Kosovë. Ne jemi shumë të kujdesshëm, por asnjëherë të friksuar, por mendojmë se sa më shumë vonohemi, ne jo vetëm që po humbim kohë, por edhe njerëz. Është shumë e rëndësishme që Perëndimi të flasë me serbinë në gjuhën që ajo e kupton, dhe ajo është gjuha e sanksioneve. Me autokrat si Vučići, nëse bëhesh i përzemërt, ata mendojnë se ti ose po friksohesh, ose i dobët, ose të dyja bashk. Prandaj të gjitha vendet e Perëndimit, Alianca Veri Atlantike, është më rëndësishme që Beogradit ja bëjnë me dije se vitet e 90-ta nuk do të kthehen më kurrë. Pra ne duhet të merremi me ta, ndërsa kam kërkuar nga NATO qysh më herët që ta shtojë ndihmën për ne, që nga koha kur ambasadori rus erdhi në kufi me Kosovën për të inspektuar ushtrinë serbe. Pra, prania NATO-s të jetë më e madhe në kufi me Serbinë dhe në këtë mënyrë të mbrojmë qytetarët tanë të gjitha nacionaliteteve, si dhe integritetin territorial të Kosovës. E në anën tjetër, presidenti Osmani ka takuar në Prishtinë ambasadorët e Kuintit dhe të Bejës pas sulmit terrorist dhe aktit agresionit të Serbisë kundër Kosovës. Presidenti Osmani ka theksuar rëndësinë e bashkëpunimit të ngushtë me shtetet aleate dhe koordinimit të institucioneve të sigurisë me qëllim të parandalimit të përsëritjes së akteve të tilla. Presidentja ka bërë të ditur se institucionet e Republikës së Kosovës janë të përkushtuara në menaxhimin e situatës aktuale dhe për të ndihmuar në rritjen e ruajtjes së paqes dhe stabilitetit.
Ajo tha se duhet të kërkohet llogaridhënie nga Serbia për veprimet e saj kundër Kosovës, duke ja bërë të qartë se duhet të ndalojë financimin, mbështetjen dhe shtytjen e grupeve kriminale për veprime terroriste. Ndërkohë, kryeministri shqiptar Edi Rama edhe sot e ka përsëritur kërkesën e tij që KFOR-i menjëherë ta marrë në kontroll veriun e vendit, madje ai sot ka deklaruar se këtë kërkesë ka bërë edhe presidentja Osmani. Ndaj këtij deklarimi të Ramës kanë reaguar sonte nga presidenca. Presidentja Osmani në çdo bisedë dhe takim me partnerët dhe aleatët e ka sqaruar se mandati i KFOR-it është vetëm si reagus i tretë dhe në mbështetje të policisë së Kosovës si reagus i parë dhe institucioni bosht për sundimin e ligjit dhe sigurinë në secilën pjesë të territorit të saj. Institucionet e Kosovës kanë kërkuar mbështetjen nga NATO-ja që patrullimet në zonën kufitare të përfshin edhe ushtarët e NATO-s për krah policëve të Kosovës në mënyrë që të parandalohet hyrja e grupeve terroriste dhe sulmet nga Serbia. Policia e Kosovës ka mandat të plot në gjithë territorin e Kosovës, ndërsa me NATO-n ka bashkëveprim dhe bashkërendim të ngushtë, si që e dëshmon edhe reagimi i operacionit policor gjatë sulmit terrorist në Banjsk më 24 shtator 2023, thuhet në reagimin e këshilltarit të presidentes Bekim Kupina. Ai po ashtu ka theksuar se nuk bëhet fjalë për marrjen e kompetencave sovrane të institucioneve të sigurisë së Kosovës nga KFOR-i, por për mbështetjen e institucioneve të Kosovës në ndalimin e agresionit nga Serbia. E ndërkohë pas ngjarjeve në veri, Këshilli Veri Atlantik i NATO-s vendosi të dërgoj trupa shtesë në Kosovë për të adresuar situatën në veri të vendit. Pas një takimi të mbajtur, vendet antare të NATO-s kanë shprehur shqetësimin për situatën në veri të Kosovës, duke konsideruar si tensione në rritjen atë pjesë të Kosovës. Shtetet antare të NATO-s shprehën shqetësimin e tyre të thellë për atë që në komunikat quhet tensionet në rritje në veri të Kosovës. Këshilli Atlantikut të Veriut është takuar sot për të diskutuar situatën në vend dhe ka autorizuar dislokimin e trupave shtesë për të adresuar, siç thuhet, situatën aktuale. Ne gjithmonë do vazhdojmë të sigurojmë që komandanti ynë të ketë burimet dhe fleksibilitetin e nevojshëm në mënyrë që KFOR-i të përmbush mandatin e ti, thuhet në komunikatën e lëshuar pas takimit, duke u konfirmuar gjithashtu gatishmëria e NATO-s që të adaptoj prezencën e KFOR-it si pas nevojës. Pas takimit të Këshillit Atlantikut Verior është porositur se NATO vazhdon të ketë praninë e dukshme në vend dhe do ndërmerr të gjitha veprimet e nevojshme për të ruajtur një mjedis të sigurt për të gjithë qytetarët e Kosovës. Njëkosisht i bëhet thirrje të gjitha palëve që urgjentisht të ndërmarrin hapat në depër shkallëzim. I bëhet thirrje gjithashtu Prishtinës e Beogradit që të angazhohen në dialog si mënyra e vetme për të zgjidhur çështjet e hapura dhe për të arritur një zgjidhje e cila do respektojë të drejtat e të gjitha komuniteteve. Ky është çelësi për sigurinë e qëndrueshme në Kosovë dhe stabilitetin në rajon, porositet nga selia e NATO-s. Ndrojmë tani temë, gjykata kushtetuese i ka hapur rrugë dekretimit të Blerimit Sufaj për krye prokuror të shtetit. Një prej kundër kandidatëve të Sufaj, të Shqipdon Fazliu, pat paraqitur kërkesë në gjykatë për vlerësimin e vendimit të këshillit prokurorial. Themelorja apelje supremja pa tërmendosur që padia ishte pasafatshme dhe këtë e ka konstatuar edhe kushtetuesja. Ishte ky proces gjyqësor, mbi cilin president Avjosi Osmani arsyeton të mos dekretimin e Isufajt, tashe një vit që nga zgjedhja si krye prokuror. Në vendimin e kushtetuesës, thuhet po ashtu se aktgjykimi i Supremës, ndërlidhur me aktvendimin e apelit dhe të themelorës, nuk janë në kundërshtim me të drejtën për gjykim të drejtë dhe të pandshëm. Ndërsa nga presidenca, thanë sonte se po e presin vendimin e plot të gjykatës kushtetuese. E ish-kryeministri Ramush Haradina i është faqur me mëngjes para gjykatës si i ftuar i mbrojtjes në rastin e 53 milionshit, ku të akuzuar janë ish-ministri i infrastrukturës Palekaj, këshilltari i tij Esed Berisha, ish-sekretari i përgjithshëm në Ministrinë e Infrastrukturës në Bishatri dhe drejtori i prokurimit publik në këtë ministri Besim Tahiri.
Aradina i tha se konfirmon që qeveria e ka votuar obligimin financiar ndaj operatorit dhe se mbështet gjithë procesin e vendimarrjes. Ish kryeministri Ramush Haradinaj është shfaqur sot në gjykatën themelore në Prishtinë si i ftuar i mbrojtjes në rastin 53 milionshi. Prokurori specialat dhe Dema e pyeti Haradinajn lidhur me opinionin e mbikëqyrësit të kontratës Hill International, ku Haradinaj tha se gjithçka lidhur me këtë çështje është në shkresat e lëndës dhe sipas tij është i sqaruar edhe procesi i vendimarrjes. Ish kryeministri ka thënë se me kalimin e kohës është përkeqësuar gjendja kontraktuale me Bechtel and Enka dhe se është dashur të veprohet urgjentisht që të mos krijohen edhe kostot shtesë. Ai ka njoftuar dikush prej ministrave të fushave të kace, rreth këtij projekti deri ku ka arritur? Ka qenë temë e madhe, diskutuar në shumë nivele ndeshaj, kjo temë, në të gjitha nivelet mos ta mashtro. Për shkak se operatori në këtë rast nuk e ka pranuar përmbylljen e pjesës tarme pa pagesat para prake, pa koston e vonesave në obligime. Qeverit e ma hershme për një ashyo se një tjetër, ose unë menoj ma shumëti për shkak mërkërës mandatit që të ta këshin gjerë një zhjede. Prokurori special, gjatë seancës e ka pyetur Haradinajn për disa dokumente, vendime të Komitetit Ndërministror, derisa Haradina i tha se dokumentet e tila kanë ekzistuar në lëndëm për vendimarje. Gjatë seancës, disa herë ka reaguar i akuzuar i Eset Berisha, lidhur me shkresat e prezentuara nga prokuroria për të cilat, tha se kanë shkuar në mënyrë të rregullt për mes sekretariatit për mbledhjen e qeverisë. A është dashur, pa tjetër ju të e fri përqime, se kërë ministër? O shpy që dhe për drejtë. A të ndani që ka posë të shime në qëtë në ministria apo qëtë në qeverisë? Jo, e ndërruar gjukat që landa e ka arë në procedurën e parapane, i ka kalu etapat e diskutimit, e të shyrtimit, e këtë përshuja ashtu shterimit parafrat për me ardhe në kabinet. Seanca e radhës u caktua të mbahet me 2 tetor 2023, ku pritet të jap dëshmin ish ministri infrastrukturës Lutfi Zharku. Në rastin 53 milionshi të akuzuar për keq përdorim të detyrës zyrtare janë ish ministri infrastrukturës Paleka i këshilltari i tij Eset Berisha, ish sekretari i përgjithshëm në Ministrinë e Infrastrukturës Nebi Shatri, si dhe drejtori i prokurimit publik në këtë ministri Besim Tahiri. Komandanti FSK-s General Lejtnant Bashkim Jashari mori pjesë në konferencën e shefave të mbrojtjes së kartës Adriatikut në Shkup. Në njoftimin për media të lëshuar nga forca e sigurisë thuhet se General Jashari i njoftoi shefat e mbrojtjes për sulmin e fundit në veri, duke konsideruar si kërcënim për sigurinë Kosovë e rajon, ndërsa kërkoi që Kosova sa më parë të jetë antare e kartës së Adriatikut. Shefi i ushtrisë e Kosovës, gjatë një takimi me General Christopher Cavoli, komandanti forcave amerikane për Evropë, prezantoi të arriturat e FSK-s dhe falenderoi atë për mbështetjen dhe partneritetin në fushën ushtarake mes dy vendeve. Vazhdojmë informacione të tjera. Ura e dëmtuar e rogove së Hasit do të riparohet përmes një projekti që ka hartuar tashmë Ministria e Infrastrukturës. Lajmin e dha vetë Ministri Liburna Liu që vizitoi urën e dëmtuar nga vërshimet e mëhershme. Rreth 1 milion euro do të investohen në urën e rogove së Hasit e cila ishte dëmtuar gjatë vërshimeve për gjatë drinit të bardhë. Kështu bëri të ditur Ministri i Mjedisit dhe Infrastrukturës, Liburna Aleu. Gjatë prezentimit të projektit, Aleu tha se ura me gjatësi 130 metra do të ndërtohet si pas standardeve të kërkuara dhe do të zgjidhë problemin e banorëve Hasian. Me qenë së është projekt i ndishëm, e ka marrë për sipër Ministria pavarësisht se është në kompetencë të Komunës Gjakovës. Pra tash projekti është realizu. Do tjetë me standarde tamam që kërkohen dhe ura do t'i plotësoj kriteret për kërkesat për lëvizjen në të dyja drejtimet ku pjesa e asfaltit do t'jetë 6 metra. Në profilin tërthor është gjersia e shtresës qarkulluse, asfaltit është 6 metra. Dhe në të dy anët, 4 trotuar ka 1 metrë e gjysë. Dhe thët është 9 metra komplet gjersia ures.
ndërtimin e urës mbi drinin e bardh e kanë mirë pritur edhe banorët rrogovas. Ju falenderojmë edhe një herë. Na që tu si popull dhe kemi pas brengës, unë kërë kam qenë qysh pi klasës 4 fmi e klasës 7, 57 në tjetën, e kemi pas brengë, edhe kemi do kashatën në gojës, e vetëm e vetëm me ndërtu këtu. Kemi arrit, me popull, ne investuë, s'ka kemi, gra, burra, vetëm me mbaruar. Punimet në rregullimin e urës pritet të fillojnë brenda pak ditësh, pasi projekti gjendet në fazën e tenderimit. Një objekt banesor në Fushë Kosovë dhe një objekt afarisë në Prishtinë janë përfshirë gjatë ditës nga zjarri në rrethanat pasqaruara. Zjarri fiksi dhe policia kanë intervenuar në të dy rastet. Gjatë intervenimit në Fushë Kosovë, ndihmë mjekësore kanë kërkuar 4 persona, 2 nga ata zyrtar policor. Një objekt banesor në rrugën Hajrullah Zymi në Fushë Kosovë është përfshirë nga zjarri. Intervenimi ishte i shpejt nga zjarri fiksi dhe policia që dole në vend të ngjarjes. Për shkak të tymit që u kriju edhe temperaturës, 3 persona janë evakuuar nga koti më lartë se ku ka qenë zjarri, pra në kotin e 6, janë evakuuar 2 të rritë dhe një fëmijë, ndoshta i moshës 10 vjeçore, që kanë betë dhe nuk kanë mujtë me dolë për shkak të temperaturës edhe tymit që është kriju. Nga policia bëjnë të ditur për RTK-n se si pasoj e problemeve me frymarrje nga tymi, trajtim mjekësor pranuan 2 zyrtar policor dhe 2 persona të tjerë. Njëri nga personat ka kërkuar trajtim edhe në emergjencën e qendrës klinike universitare. Ka qenë në një gjendje stabile, nuk ka pasë, do me thonë, diçka serioze, vetëm një irritim të rrugëve të frymarrjes për shkak të inhalimit të tymit atje që ka ndodhur ajo djegja. Dhe pacientja pas një terapie që është marrë me oksigen, në thonë edhe është liruar në gjendje stabile. Në mëngjes një zjarr kishte shpërthyer edhe në një objekt afarist brenda oborrit të ÇKUK-s. Edhe këtu zjarr fiksit kanë arritur ta lokalizojnë zjarrin ku shkaktuan vetëm dëme materiali. Duhet realisht shikojnë të gjitha parametrat, pikës pari se këtu kemi ftuar edhe inspektor të ndërtimit, inspektor të ndërtimit komunal, se për fat keq objekti është ngjitur edhe me fakultetin e mjekësisë, i cili ka psuar edhe dëme. Dhe duhet të shikohet se cilat janë ato hmapa që duhet të marrim në pas konstatimit dhe vlerësimit të raportit që do të procedojmë. Ekipet kanë reaguar shumë shpejt, në mënyrë profesionale, kanë bënë ndërprerjen e shpërndarjes së zjarrit dhe për një kohë shumë të shkurtër dhe profesionale kanë futur në kontroll. Për dy rastet, policia ka nisur hetimet për të sqaruar rrethanat e shkaktimit të zjarrit. Punëtorët shëndetësorë të kardiologjisë kanë bajtur protest një orëshe për shprehur pakënaqësinë lidhje me menaxhmentin e kësaj klinike. Madje kërkohet edhe shkarkimi i krerëve të klinikës së kardiologjisë. 29 shtatori shënon ditën botërore të zemrës. Por kjo ditë i gjen kardiologët duke protestuar jashtë oborrit të klinikës së kardiologjisë. Aurora Bakalli nga këshilli organizativ i protestës tha se duke mos parë rrugë tjetër për të zgjidhur pakënaqësitë në menaxhimin e klinikës së kardiologjisë, janë detyruar të protestojnë. Kërkojmë shkarkimin e drejtorit Lulzim Kamberi dhe atë për disa arsye. E para, për shkak të përkrahjes së parezerv ndaj shkaktarit të dhunës në klinikë, për shkak të pavësive të tij menaxheriale, për shkak të diskriminimit që e bën ndërmjet punëtorve, qoftë në baza gjinore, profesionale, por edhe edukative. Gjithashtu kërkojmë që të shkarkohet shefi i njësisë koronare, Dr. Artan Ameti, i cili para se të merrte vendimin për këtë pozitë, ka shkaktuar dhunë fizike ndaj kolegut ton, Dr. Fisnik Veliot. Digniteti i mjekut është i përullur për tokë. Pankarta tregojnë shumë, flasin shumë, duhet të zbërthehen. Drejtori i kardiologjisë Lulzim Kamberi për shkak të angazhimeve ka thënë se nuk mund të përgjigjet, por përmes telefonit shkurt tha se është duke u punuar në shkurtimin e listës së pritjes e pacienteve. Gjithnjë më shumë armenë etnik po ikin nga rajoni Nagorno-Karabah,
dhe po rrinë qytetet kufitare armene. Më shumë se gjysma popullsisë armene e Nagorno-Karabakut ka braktisur shtëpitë e tyre, duke marë pak gjëra me vete. Ndjenja e dëshprimit varrehet mes të mërguarve pas lajmit për shpërbërjen e Republikës së Veçpallur Separatiste të Nagorno-Karabakut, duke filluar nga 1 janari 2024. Trafiku është i vazhdueshëm përmes Kordnizorit, një qytet në kufi me Azerbejxhanin. Rruga të cilën autoritetet e Azerbejxhanit e kishin bllokuar për më shumë se 10 orë për të parandaluar trafikun e armëve, tani është rihapur. Mendohet se rreth 70.000 njerëz janë larguar nga shtëpitë e tyre në rajonin e vogël Nagorno-Karabak, që është një zonë malore pa dalje në det në Kaukazin Jugor. Çdo orë numri njerëzve që ikin nga rajoni po rritet edhe më shumë. Rajoni i diskutueshëm njihet ndërkombëtarisht si pjesë e Azerbejxhanit, por popullsia e tij shumicë ka qenë armene. Ndëruar shikues, kaq kishim për këtë edicion të lajmeve. Ju falenderoj vëmendje, miropafshim.